Presidenti i Republikës Bujar Nishani mbrëmjen e së martës ka dekoruar traktor të teatrit Migjeni. Emra si Beb Shiroka, Paulin Preka, apo Rita Gjeka gëzojnë tashmë dekoratën e titullit mjeshtër i madh. Në një deklaratë për mediat, aktorja dhe drejtoresha aktuale e teatrit Migjeni, Rita Gjeka, shprehet të jetë emocionuar për akordimin e këtij titulli. Sipas saj, emocioni i veçantë ishte përzgjedhja e emrit të saj së bashku me dy ikona të humorit dhe artit në Shkodër, si Beb Shiroka dhe Paulin Preka. Emocionet janë të papërshkrueshme në fakt, edhe vetë fakti që unë asë nuk e pritësha, asë nuk e androsha, ashtë nështë një gjë më shumë. Në momentin kur jam këthjelu dhe e kam pa që unë vërtet e mora, kam pas një moment të madhë hutimit, dhe si kur ju shtu vlera faktit që unë e mora një dit me Beb Shiroken dhe me Paulin Preken, para cilve unë përkullem me respektin matë madhë, dhe një me vogël kërshit t'yne. Me gjithate, kuj nuk i pëlqen me kanë e vlerësume. E vlerësimi që mu dha, mu më shtyn me punu ma shumë. Drejtoresha Gjeka ka reaguar gjithashtu edhe për sulmet që aktori Bruno Shllaku bëri pak ditë më parë në studion e emisionit të mëngjesit në Antena Televizion. Si pasaj nuk mund të fyet puna e një institucioni, përderisa nuk mund të pështyet pjata në të cilën ushqehet. 6 muaj, 3 muaj kanë kanë shfaqje, 3 muaj kanë kanë jo shfaqje. Do të thonë, një ditë po, një ditë jo, teatri Migjeni ka pas shfaqje. Pse zotnia nuk vjen me pa asnjënin prej këtyre shfaqjeve? Dhe pse zotnia ka korrajun civile, nuk e di ku e merr, me ul punën e kolegëve të vetë, me ul punën e rinisë të teatrit, që për mua është jashtë zakonisht ofenduse, në kjo se fyhem vetëm për tritë të teatrit. Në pjatën ku hanë me pështynë, nuk ka burni një herë së pari, më sa në tjera të punë më dhe fërtë, e mundet me thanë, sa herë kaloj, e hi, sa gjanat thotë, po faktikisht nuk kam asë kohën e duhun me njekë, sepse jam ty hangër kohë familjes për teatrin, jam amjëdhan kohë dhe diku tjetër, nuk e kam. Drejtoresha e teatrit flet me shifra për punën e 6 muajve në teatr. Unë di me ju diftu që në deri sot, që jena në, dhe më thana, shperjula e pare vitit 2017, janë dhanë 67 shfaqje nga teatri Migjeni, prej cilave 50 në teatr, 17 jashtë vendit. Janë 17.000 spektatorë, prej cilve 15.000 kanë hinë në teatr dhe 2.000 jashtë vendit. Akordimi mjeshtër i madh i artistit Beb Shiroka vjen pas vdekjes, përderisa një numër i madh aktorësh të qytetit të Shkodrës, falpunës e jashtëzakonshme janë dekoruar prej vitesh nga institucioni i presidentit të Republikës.